Policia e shtetit ka blinduar me masa sigurie kryeministrinë dhe institucionet e tjera pranësaj pas thirrjes së ish-kryeministrit Sali Berisha për protestë. Më shumë se 2000 efektiva janë angazhuar në planin e sigurisë, ndërsa godina e kryeministrisë ishte e para ajo që u rrethua me hekur në dyert institucionit dhe disa prej dritareve. Shtyllat e ndriçimit në bulevard janë lyer me përbërje të rëshqitshme në mënyrë që protestuesit të mos kenë mundësi të prishin kamerat e sigurisë si dhe autopolantët. Protokolli i masave parashikon edhe formimin e gardet metalik që do të instalohet në një perimetër të gjerë nga ndërtesat e institucioneve. Punojësit e policisë do të qëndrojnë në distancë nga selia e Partisë Demokratike aty ku do të fillojë dhe marshimi drejt godinës së qeverisë. Punojësve të policisë ju është dhënë urdhër që të ngrihen pika kontrolli në hyrje të Tiranës, e cila në fokus do të jenë personat me precedent penal. Protesta pritet që të nisë në orën 16. Ende nuk ka një skenar se si do të vijojë, ndërkohë që policia ka marrë edhe masat për përdorimin e autobotëve gazit dhe mjeteve të tjera për shpërndarjen e turmave.